në radio, gjithmonë një ide e mirë. Dhe është momenti mish t'ju prezantoj me të ftuarën që ka zënë vend në studio e cila na vjen për te oqeanit. Ajo jeton prej 25 vitesh tashmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e stacionuar momentalisht në New York, njihet si katalizatori i biznesit, duke ndihmuar supermarketi dhe kompanit të bëhen ndikues në fushën e tyre. Dhe sigurisht jam në studio për të folur edhe për sa një rrugtim jete, aq edhe një rrugtim profesioni, dhe jam në studio me Elona Lopari. Na përshëndetje, mirë se merrte. Përshëndetje Andri, shumë faleminderit për hapësirën. Faleminderit, faleminderit shumë. Unë e nisa pak më herët kur bëra hapjen e programit, thashë ftuara ka zënë vend në studio, është me kufje. Në momentin që po flisja unë po shihje studio. Si po duket, si po ndihesh? Nuk e di, nuk të ndodh shpesh, ke qenë në studio televizive, po në radio nuk të ndodh shpesh, besoj. Pikërisht, kam podcastin tim, kështu që jam pak a shumë e mësuar, por studio është shumë e ngrohtë, edhe mikpritja shumë e ngrohtë për ju. Faleminderit, e vlerësoj shumë Elona dhe Si po shkon jeta në Amerikë, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe tani që erdhe në Tiranë këto ditë, përveç se shumë vap që më the, çfarë të bën përshtypje se rikthehesh? Mua më bën përshtypje pjesa sociale, sa shumë Tirana ka ndryshuar. Un jam lindur rritur në një nga lagjet në Allias dhe kam kaq shumë shkëputje nga Tirana. Më bën përshtypje investimet në shumta, gjërat që janë ndërtuar, po dhe jeta sociale, se në fakt ne na mungon kjo atje në Amerikë. Po, e drejt. Aty duhet lini takim shumë kohë përpara, ndërsa këtu janë takime shumë të rastësishme. Shihemi në rrugë, pimi kafe. Edhe që duhet morë të tëra në kafe pastaj. Ato të mundojnë kam përshtypjen në Amerikë. Sepse distancat atje janë dhe më të gjata, prandaj duhet koordinim dhe njerëzit janë shumë të zënë, jo se nuk janë këtu, por besoj distancat e vogla dhe vendi i vogël e bën që njerëzit të takohen për një herë. E drejtë. Megjithatë, New Yorku apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës shpesh etiketohet si një vend i mundësive. Nuk e di a është vërtet kështu, sepse jo të gjithë e gjejnë veten kur shkojnë atje dhe jo të gjithë kanë këto mundësitë. Për ty si ka qenë, edhe duke bërë një krahasim sot me 25 vite më parë? Në fakt, New Yorku është vërtet vendi i mundësive, sepse aty promovohet diversiteti dhe në një mënyrë të gjithë janë të ardhur. Dhe ti gjen të gjitha komunitetet që i them unë, nga kultura të ndryshme, dhe unë nga që jam përshtatur në një moshë shumë të hershme, le të themi që nuk kam pasur në një probleme përshtatjen, por më ka pëlqyer gjithmonë diversiteti që mund të mësoj nga kultura të ndryshme dhe mundësitë atje janë në bazë të eksperiencës dhe meritokracisë. Okay. Kështu që vendi është i madh patjetër, por me kalimin e kohës kur kupton kulturën dhe si funksionojnë gjërat, përshtatesh shumë lehtë, sidomos në New York. Po si që vendimi për të larguar Elona në drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës në një moshë shumë të re, vetëm 15 vjeç apo jo? Ishte vendimi i prindërve, kryesisht shtytja e babait tim me një vizë pune dhe pastaj atje ai ku vet për një vit e gjys dhe pastaj bëri këtë bashkimin familjar për mua, motrën dhe vllain dhe mamin, dhe unë isha fëmia më e madhe dhe ky përshtatje, le të themi, e fillimit ka qenë pak e vështirë sepse un kam shumë kujtime që ata kishin përçështje të shumta, si gjua, si përshtatja, profesionalisht, mungesa e kontakteve, dhe le të themi që unë urrita pak para kohe, fillova të punë të para se duhet të kontriboja edhe në familje. Patjetër. Dhe ndërkohë, duke qenë se ne po themi për Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një vend i mundësive, si një vend që ka shumë komunitete dhe është shumë mendje hapur, po a ka patur në fillime kryesisht një lloj vështirësie në përshtatje dhe një etiketim që vini nga një vend tjetër ose mbi gjitha që ishit shqiptar? E keni ndjerë këta apo jo? Unë personalisht nuk e kam ndjerë këta. Besoj edhe prindit e mi nuk e kam ndjerë këta. Besoj ka qenë mungesa informacionit në anën e tyre për të përshtatur në fushat e tyre profesionale që kanë ndjekur dhe këtu në Shqipëri, por unë personalisht nuk e kam ndjerë këta. Nuk e kam ndjerë dhe për fatë, sepse kur e ndjen, ke një loj vështirësie, ke një loj tërheqe edhe bën një hap mbrapa dhe kjo nuk të shtyn, nuk të motivon të ecësh përpara. Patjetër të step edhe shumë njerëz që ndjen këtë, patjetër le të themi i mund në një mënyrë ose një tjetër, sepse kur nuk gjen mbështetje njeriu gjithmonë mbyllet në vetvete. E drejtë. Sa më shpejt të shkosh në Amerikë në moshë, thuhet aq më lehtë ke integrimin. Me ty si ndodhi pastaj në moshën 15 vjeçare shkove direkt në shkollë, pastaj studimet si vijoi rruga? Shumë e vërtet, un mbarova pastaj shkollën e mesme atje dhe u futa për një herë në kolegj, në një kolegj shtetror ku kam marr diplomën për menaxhim biznesi dhe financë,
dhe unë vijova ndërkohë, ndërkohë që shkoja në shkollë, punoja në këto punët e para patjetër që më duheshin pa eksperiencë dhe moshën e vogël, që ishin si babysitter në kamarierë në restorante të ndryshme, derisa unë ndërkohë merra diplomën dhe zhvillohesha le të themi në pjesën e edukimit, dhe aty fillova punë në një kompani shumë të madhe, direkt puna e parë pas studimeve. Okej, okay, dhe cila ishte kjo kompani dhe si u gjende aty? Walgreens Boots Alliance, ishte okay. Një kompani në fushën e retail që i quajnë ata, po në fushën e dyqaneve, dhe në fakt kjo kompani ishte në zhvillim, dhe unë kam filluar në entry level që thonë ato, në pjesën menageriale, dhe me kalimin e viteve aty kam bërë pozicione shumë të ndryshme, sepse kam qenë gjithmonë një person që doja të mësoja gjatë të reja, dhe gjithmonë familja ime më ka edukuar me pjesën që ne jemi në Amerikë dhe ne duhet ecim, sepse prandaj kemi ardhur këtu. Mungesën e oportuniteteve që base Shqipëria e vogël nuk mund të na ofrojë. E drejtë. Po ndërkohë në prezantimin që lexova për ju, informacionin që lexova për ju në këtë kompani, prezantoheni si një ish ekzekutive grua. Pse saktësohet kjo? Ishin më të pakta gratë në këtë pozicion? Pikërisht, ishin shumë të pakta gratë, sepse pozicioni i fundit që unë kisha në kompani në fakt ishte pozicion ekzekutiv, kur unë drejtoja një rajon prej 300 vendeve ose locations dyqaneve të ndryshme, kisha një skuadër mbi 3000 veta. Dhe le të themi që masa e grave në pozicione shumë të larta drejtuese edhe në Amerikë është në numër shumë të vogël. Është në numër shumë vogël, edhe pse ne themi që Amerika është ka bërë më hapa para drejt barazisë gjinore, kështu po prapë dallohet, ka një diferencë. Dhe kjo e ka vështirësuar rrugën drejt profesionit, drejt karrierës, duke qenë grua nuk të ka penguar, sepse shoqë i e zhvilluar shumë, po sa si ka qenë që nga fillimi? Le të themi kishe shumë vështirësi dhe në kompani duke qenë një grua, sepse pjesa tjetër më e madhe përbëhej nga meshkuj, dhe shpeshherë le të themi ne gratë mbase stepemi nga pjesa e vetbesimit, por un kam gjetur shumë mbështetje edhe nga kolegët burra në kompaninë që punoja. Kështu që le të themi e kam pasur dhe më të lehtë pjesën e përshtatjes, por aty ekziston në mas, le të themi që gratë nëse janë në pozicione drejtuese, jo gjithmonë marrin ato meritën apo vendin e dur që ata meritojnë në bazë të aftësive dhe çfarë vlera ata sjellin në fund të ditës, sepse kjo ka shumë rëndësi. Edhe ti ke këmbgulur për treguar vlerat e tua dhe për të shkuar deri në fund apo jo qëllimet e tua. Këmbgulja e vullnetit më ka ndjekur gjithë jetën dhe unë në fakt nëse shoh padrejtësi më motivon dhe më shumë për të treguar që edhe ne mundemi, edhe unë mundem. Fantastike. Kur të prezentova fillimisht Elona, të prezentova si katalizatore e biznesit. Dhe është shumë interesante për treguar se sa e rëndësishme është sot që të ndihmohen, se para mund të ketë kushdo dhe mund të hapi një biznes, po çështja është të dish, të kesh një filozofi, të kesh një vizion, edhe ti ndihmon, është kjo konsulenca që ndihmon sipërmarrësit dhe kompanitë që të bëhen edhe influencues, të bëhen ndikues në fushën e tyre. Sa e vështirë është, sepse kam përshtypjen këtu kemi të bëjmë me një ndryshim mentaliteti, dhe sa e vështirë është të punosh mbi mentalitetin. Mentaliteti është në fakt aty ku fillon çdo gjë, sepse mënyra e të menduarit, pastaj ne marrim veprimet nga mënyra se si mendojmë. Po me një nga misionet e mia, le të themi dhe më gjerë për te pjesës globale që unë kam ndërtuar tashmë dhe influencën e punës time, është në fakt që ti njerëzit të marrin edukimin e dur në fushën e sipërmarrjes, sepse nuk besoj që njerëzit din mjaftueshëm e para se si të mendojnë, se si të investojnë tek vetja e tyre, po pasaj dhe si të marrin vendime që ata investojnë në të ardhmen e sipërmarrjes së tyre. Që mendojnë që nga këtu fillon edukimi që duhet në këtë fushë, por dhe pjesa tjetër janë të gjitha aspektet e sipërmarrjes që unë kam darë tashmë me vite që punoj në këtë gjë, që është ndërtimi i emrit markës, marketingu që është shpirti i çdo sipërmarrje, procesi i shitjeve, pastaj dhe sistemet të ndryshme në mënyrë që sipërmarrja të shkojë për teje, dhe pastaj skuadra që patjetër duhet, sepse vetë nuk mund të realizosh atë impakt, le të themi, që ti do të kesh tek njerëzit apo klientët e tu, pavarësisht ti nëse ofron shërbim apo një produkt. Sipërmarrësit paguajnë fort për të marrë këto leksione nga ti. Megjithatë, pak më vonë do na japësh një dy tips,
që ti kemi parasysh, po pak më vonë, sepse do doja të flisja konkretisht për punën që bën sot, sepse me sa di është e shtrirë në të gjithë botën, vërtet që je në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në New York, por po themi klientët, nuk e di nëse si mund t'i quajmë, ata të cilët dorëzohen tek Elona për të marr këshilla konsulencë, janë nga e gjithë bota apo jo? Është vërtet, me avancimin e teknologjisë sot nuk ka më barriera, po, sepse rrjetet sociale lidhin botën kudo dhe pjesa e teknologjive si Zoom apo dhe platforma të tjera ku ti mund të komunikosh me njerëz të tjerë kanë krijuar këtë mundësi që ne të shkojmë përtej temi limiteve fizike të botës ku jetojmë. Deri ku ke shkuar? Kam shkuar në Australi, në Kanada, në Amerikë, në Gjermani, edhe në Shqipëri. Edhe në Shqipëri. Ka interes në Shqipëri si është? Në Shqipëri është më pak e një orë, le të themi, kjo pjesa edukimit ose mbase edhe mendësia se përse unë të jemi hapur për të marrë dikë që mund të më ndihmojë në besoj operon akoma ego që i ndalon njerëzit për të marrë ndihmën që duan, por besoj mungon edhe edukimi në këtë fushë. Informacioni, sepse besoj gjithmonë edukimi është fuqi, por patjetër edukimi i aplikuar krijon rezultatin e jetën tënde. Kështu besoj jemi në fillime, okay. Dhe unë jam shumë optimiste për potencialin dhe çfarë njerëzit mund të marrin nga kjo dhe si pastaj mund të krijojnë ekonominë e tyre, sepse unë mendoj në fakt se supermarja është e ardhmja. Ne dimë me inteligjencë artificiale që shumë pozicione do shkrihen dhe patjetër njerëzit duhet të përshtaten me aftësi të ndryshme dhe nëse ti e merr të gjithë të edukim se si ta ndërtosh diçka tënde dhe të bësh njerëz pjesë të vizionit tënd, mendoj që ti ke kontrolluar fatin tënd në një mënyrë dhe krijon shumë siguri te dikush. Fantastike. Megjithatë kur tham që në Amerikë të dashur shumë punë për të ndryshuar mentalitetin se nga aty nis gjithçka, imagjino me Shqipërinë pastaj që është pak më i rrënjosur mentaliteti, kështu që duhet punë më e madhe, shoqëruar me informacionin që the e me të tjera si këto. Ndërkohë jam kurioz të di, a merret seriozisht ky profesion Elona? Merret shumë seriozisht dhe shumë i mirë njohur dhe i mirë në të gjitha aspektet, mirë njohur, mirë paguar në globalisht, sepse globalisht njerëzit janë shumë të hapur për të mësuar gjëra të reja dhe për të investuar tek vetja e tyre. Unë mendoj që kjo është një barierë këtu në Shqipëri. Ne nuk jemi mësuar që të investojmë tek vetja jonë, jemi mësuar mbase të shohim modelet që na rrethojnë dhe të ndjekim këshilla nga njerëzit që na rrethojnë dhe kaq sa mjafton edhe pak a shumë diqen të njëjtat modele dhe të njëjtat profesione me vite me radhë. Kështu që aty është pak shumë më ndryshe, njerëzit janë më të hapur sepse informacioni ka shkuar me vite. Më herët, kështu që mendësia është e hapur dhe ata e kuptojnë vlerën e punës për të marrë, le të themi, informacione apo për të animuar dikush në procesin e rezultateve që ata duan të arrijnë, nëse dikush është në atë rrugë që ata do donin dhe shkurtimi i kohës nga eksperjenca e dikujt tjetër është një vlerë shumë e madhe, se në fakt unë mendoj koha është shumë e vlefshme sot. Absolutisht, është ajo që as nuk e kompensojmë dot, as nuk e kthejmë dot. Po ndërkohë ka një lloj paragjykimi dhe nuk e di pse ndodh kjo, ndoshta më shumë në vendin ton, por ekziston një lloj paragjykimi për life coach, për business coach, për shembull ka dhe libra si të bëhesh milioner ose si të hapat që duhet të ndjekësh, po them kot që të avancosh në karrierë në biznesin tënd etj. Me radhë. Dhe ka një lloj paragjykimi sidomos në Shqipëri që u bën këtë ne hapin mend. Situata ndryshon nga individi në individ, nga supermarket në supermarket, nga biznesi në biznes. Je përballur me këtë paragjykim ndoshta në Shqipëri ose jashtë, dhe pse ekziston ky paragjykimi për mentorët, për trajnuesit? Andri, unë besoj që është një gjë e re dhe shkon tek mentaliteti. Njerëzit janë të mbyllur dhe besoj ekziston shumë mosbesim këtu. Dhe mbase çdo gjë e re është proces në fakt i zhvillimit dhe mund të parashikohet që në fillim gjithmonë ne nuk e përqafojmë shumë mirë gjën e re sepse na pëlqen të rrim në gjën familjare apo në zonën tonë të komfortit. Dhe gjithmonë që dikush shpreh diçka të re, thotë çfarë janë këto gjëra? Dhe unë kam bërë të njëjtën gabim fillimet e mia, sepse mbase isha brumosur me këtë lloj mentaliteti dhe domethënë besoj që është mosbesimi që njerëzit ndjejnë, por në procesin e zhvillimit do kaloj edhe kjo fazë. Mendoj që fillimi është gjithmonë këtu dhe unë e di në fakt në bazë të kësaj që njerëzit janë në procesin e fillimit të përqafimit të kësaj fushe. Pastaj vendos besoj njeriu, çdo njeri ngjit me një person të ndryshëm mbase mënyra si njerëzit artikulojnë ose si dhe aplikojnë apo
të tjerë të aplikojnë. Në çdo fushë ke njerëz që janë të denjë dhe janë vërtet profesionistë dhe ke edhe njerëz që mbase po e bëjnë për arsyen e gabuar. Po. Mbase kjo është kjo është arsyeja e drejtë, po megjithatë duhet themi që edhe ka pak abuzim tek ky profesion, nga që është profesion i ri edhe ka shumë njerëz të cilët nuk kanë një shkollim të caktuar ose nuk kanë një përvojë të caktuar edhe këtu në Shqipëri. Po të shohësh ka personazhe të ndryshëm që mund të jenë mediatik, edhe pastaj vetëm kur e shohim që pas disa kohësh me një pagesë shumë të madhe mbledhin disa njerëz për të dhënë këshilla biznesi, këshilla jete, ku diun. Është abuzuar pak, nuk e di në botë, ndoshta më pak, por në Shqipëri ka jo pak raste. Unë do thoja që edhe atje kjo fushë është një fushë e re dhe në zhvillim dhe atje nuk ka shumë, le të themi, parametra që parandalojnë ato barierat e dikujt që do të futet në këtë fushë. Kështu që mendoj që kjo është një nga pjesët e rëndësishme, por pjesa tjetër është që unë them shi rezultatin atij personi. Nëse ti do mësosh për shembull një mentor do mësoj për një fushë caktuar se të kesh sukses në marrëdhënie njerëzore. A kanë ata atë marrëdhënie njerëzore që vërtet ata duan të mësojnë ty se si ta bësh. Kështu që unë do t'i masja gjithmonë me vlerat njerëzit edhe rezultatin që ata shesin ose rezultatin që ata duan të ndihmojnë njerëz të tjerë. Mos marrim asnjëherë këshilla në teori, por gjithmonë në praktik. Nëse kanë atë rezultat që ti kërkon, mendoj që vërtet ata mund ta tregojnë këtë pjesë dhe ti mund të marrësh më të mirë nga gjithë secili. Ngajsa ke mundur të vëzhgosh Elona për së largu, si duket situata në Shqipëri? Ka mentor, ka coach të mirë, ka trajnues serioz? Është në fillimet e saj, kam ndjekur disa njerëz që këtu po e përqafojnë këtë fushë dhe duan që dhe të ndihmojnë njerëzit me këtë pjesë. Mendoj që është në fillimet e saj, por unë uroj sukseset të gjithëve që janë në fusha të ndryshme, sepse mendoj që sa më shumë njerëz bashkohen dhe ndihmojnë njerëzit me mënyra të ndryshme, nëse e bëjnë për arsyen e duhur, do ketë impakt pozitiv në shoqëri me vite me radhë. Domethënë ky është produkti, le të themi, që pastaj do të ketë impaktin pozitiv në shoqëri me breza që do të vinë. Kështu që unë jam gjithmonë dashamirës dhe bashkëpunuese dhe shumë e hapur për të mësuar nga të gjithë, po mendoj që edhe kjo fushë është në fillimet e saj. Dashamirëse, por edhe diplomate në përgjigje që më dhe. Mbas është pjesa e komunikimit, prisja që të ishe pak më drejt për drejt, po mund ta bëjmë më konkrete bisedën. Për shembull, një nga personazhet shumë të përfolur herëherë dhe të anatemuar është Ermal Mamaqi. Nuk e di sa ke mundur ta ndjekësh edhe çfarë gjykimi mund të kesh për të, çfarë ke dëgjuar, çfarë ke parë, si mund të jetë dot një person për shembull i cili ka studiuar, me sa di Mamaqi ka studiuar artet për muzikë, ka patur një karrierë si aktor, si moderator. Është kusht të studiuarit një deg specifike që të t'japi këtë licencën, po themi? Unë personalisht nuk i njoh Ermalin, por ke dëgjuar për të apo jo? Kam dëgjuar për të patjetër, por besoj që eksperjenca e rrugës të tij që ai ka mbledhur ndër vite, pavarësisht sa ai ka studiuar apo operuar në fusha të ndryshme, fillojnë edhe lidhen të gjitha së bashku në një formë ose një tjetër. Nëse ke investuar, le të themi, 10 vite në një fushë të caktuar dhe me sa di unë ai është trajnuar dhe ka investuar shumë në këtë pjesë. Po. Patjetër që ai ka aplikuar vetë, këto i ka aplikuar me njerëzit që i rrethojnë dhe njerëz të tjerë dhe kështu fillon gjithmonë impakti. Edhe unë kam zgjidhur problemet e mia, pastaj kam zgjidhur problemet e njerëzve të rrethit më të ngushtë dhe pastaj ti duhet dalësh përtej dhe sipërmarrja është një rrugë shumë e mirë për ta bërë këtë sepse duhet bashkohet gjithmonë edhe pjesa e të ardhurave në mënyrë që ti ta bësh të afatgjat. Kështu që në rastin e Ermalit që më pyete, besoj që patjetër ai ka dhe rezultatet për të cilat ai i mëson të tjerëve dhe besoj ka investuar në këtë fushë dhe nuk është nga asgjë, nuk është rastësi. Po ma bën punën shumë të vështirë. Po më përgjigjesh në mënyrë shumë diplomate, po ndërkohë ke raste atëherë me që Ermali nuk e njeh shumë edhe nuk di shumë për të, po ka raste në Shqipëri që ka mentor trajnues të mirë, një ndonjë që i ke parë dhe rezultat në punë apo je larg edhe nuk të ka rastisur? Personalisht me shqiptar nuk kam shumë eksperiencë të themi, por globalisht me trajnerë të tjerë kam takuar njerëz ose klientë që vinte ku unë dhe nuk janë të lumtur, le të themi, me punën e dikujt tjetër sepse ka bërë për globalisht në Amerikë, jo në Shqipëri, që janë, domethënë nuk janë të kënaqur, le të themi, me rezultatet që ata kanë marrë. Po
Unë jam një person optimist, pragmatiste, optimiste dhe dua gjithmonë të shoh të mirat, por të menaxhoj pjesën negative të gjithë secili, kështu që ky është një parim i jetës dhe unë nuk kontrolloj dot mënyrën se si shoh gjërat dhe kjo më ka ndihmuar le të themi pasaj edhe me pjesën e njerëzore, por është edhe si parim i jetës, nuk është që unë tani po përqendrohem në këtë pjesë dhe po them këtë gjë, sepse unë mendoj që ekziston gjithmonë ligji polaritetit, ka dhe të mira, ka dhe kemi dhe pjesën negative, kështu që mendoj çdo njeri e mbart këtë gjë dhe aftësia në jetë është që të marrësh të mirën, të shërbesh atë, të ndihmosh veten tënde dhe të menaxhosh pjesën negative. E mendoj për njerëz, për situata, për çdo gjë. Bukur, ta përshëndesim pak Ermal Mamaqin sepse i doli emri në radio. Pikërisht. Edhe kur s'është prezant, mund të diskutojmë për një të tretë, nuk e kemi në parim, por gjithsesi e morëm si një shembull. Ermal, përshëndesim dhe përgëzime për punën që bën. Po se pe nga afër nuk mund të nisësh dot nga fjalët e njerëzve, meqense po e merresh si shembull, meqense diskutuar shumë në media. Ndërkohë Elona, nga puna në ekip për shembull, që e përmendëm më herët, vizioni, marketingi, brendimi, nga duhet t'ia nis një sipërmarrës kur ngrej një kompani, t'japin ca këshilla tani, po mos na jep ato që të paguajnë shtrenjtë për t'i marrë këshilla nga ti, po disa që mund t'i themi në radio. Duhet qartësia e ofertës që ti ke apo biznesit të modelit të biznesit tën që ti do ndjekësh dhe njerëzit që do të shërbesh. Gjithmonë këtu fillon çdo gjë dhe mesazhi jot çfarë të bën ty ndryshe nga dikush tjetër. Këtu fillon është gjithmonë zanafilla e çdo biznesi që është në fazën e tij startup dhe pastaj duhet ndërtimi i emrit, qoftë pjesa marketingut ku ti do të gjesh ta njerëz që do të shërbesh dhe si të ndërtosh lidhje. Marrëdhënie njerëzore në biznes janë shumë të rëndësishme, sepse në fund të ditës si me njerëz do të punosh. Edhe nëse ke një produkt, një person do ta blej. Kështu që psikologjia e klientit, psikologjia e le të themi audiencës që ti do të shërbesh, e tregut që ti ke targetuar ose që synon është shumë e rëndësishme. Sidomos në fillimet e tua në biznes, besoj që është shumë e rëndësishme që ti të kapësh një xhep të tregut, sepse shumë sipërmarrës mundohen që në fillim që të shtrihen shumë, edhe gjithmonë kur e derdh energjinë ose mundohesh të ndihmosh të gjithë, nuk ndihmon askënd. Kështu që me kalimin e kohës besoj që kapja e xhepit të një tregu që ka ngjashmëri me ty patjetër për ta shërbyer atë gjithmonë gjëja shumë e rëndësishme që ata duhen të bëjnë dhe pastaj është pjesa tjetër e vizibilitetit. Çdo gjë është vizibilitet. Sa më shumë ti jesh në mendjen e njerëzve që do të ndihmosh, aq më shumë ata të mbajnë mend dhe aq më shumë rritet ai perceptimi i vlerës që ti ofron përmes modelit të biznesit tënd. Fantastike. Këshilla me shumë vlerë që nganjëherë duket sikur i dim, por në momentin që i dëgjojmë nga profesionistët, atëherë lokalizohet në energjinë e duhur, në vendin e duhur edhe ka rezultate më të mëdha. Sa i takon asaj çka tregu kërkon sot, ndoshta në Shqipëri, në Amerikë, një i ri që ka dëshirë të investojë diku, çfarë do të sugjeroje Elona? Unë do sugjeroja që të bëni studime dhe të shikonin ku janë gjepat ose gapsit në anglisht ose apsirat që ekzistojnë, problemet që nuk janë zgjidhur dhe të fillojnë aty. Okay. Edhe ai problem duhet të jetë diçka personale për të, sepse nëse do zgjidhësh një problem që s'ka vlerë për ty apo nuk ti nuk ke një eksperiencë personale, do jetë shumë e vështirë për të folur në mënyrë organike për atë gjë. Teorikisht flet pastaj dhe pikërisht dhe nuk ngjit me asnjëri dhe nuk do të kesh sukses. Çdo gjë nis ka vetja. Kështu që do thoja që të shohin hapësirat e tregut dhe aty të fillojnë dhe pastaj të fillojnë ta zgjerojnë. Për shembull në Amerikë çfarë është trend tani si sipërmarrje? Çfarë po lulzon në këtë moment? Është fusha e shërbimeve, nga që ti mund ta ofrosh shërbimin tënd kudo, edhe me çdo kënd, edhe me tregje ti mund të jesh i bazuar në Shqipëri dhe mund ta ofrosh shërbimin tënd në Amerikë. Po. Edhe çmimet përkatëse ti mund ti le të themi komportosh në atë lloj strukture, kështu që besoj që fusha e shërbimeve është diçka që është në rritje dhe shumë njerëz po e kuptojnë. Po në Shqipëri çfarë do mendoje se do bënte punë në këtë moment? Për çfarë kemi ne më shumë nevojë? Unë në fakt të po studioj antri se ku janë njerëzit, ku është tregu, çfarë ka nevojë, cilat janë hapësirat këtu. Unë gjithmonë do i ri fushës time, siç thash, është kjo pjesa e zhvillimit të mendësisë që njerëzit të arrisin suksesin apo të zbulojnë në fakt qëllimin e jetës së tyre apo talentet e tyre të brendshme, sepse sa më shumë ti zbulon talentet e tua, aq më shumë di pasaj se ku të përqendrohesh ose si ta kanalizosh atë talent që ti ke dhe ta bësh edhe për profesion, le të themi. Po jemi botë largë, ta kam përshtypjen nga ato që synojmë dhe kërkojmë Shqipëria dhe Amerika. Kam përshtypjen apo jo, po bëhemi gjithnjë më shumë globalist? Unë mendoj mentaliteti është sfida më e madhe, por pjesa tjetër
unë shoh që njerëzit këtu janë shumë të hapur për zhvillim, inovacion, e për qafojnë shumë shpejt të rren. Unë jam e shikoj që si diçka shumë optimiste. Kështu që nëse njerëzit vazhdojnë kështu, patjetër që edhe informacioni që po rrethohemi sot do ta përshpejtoj, le të themi procesin e zhvillimit. Po tregoj një rast Elona të një të njohurit tim i cili donte që të çelte një biznes, nuk dinte nëse të ishte kafene, nëse të ishte diçka tjetër dhe në fund pasi hulumtoi dhe pyeti, vendosi që të hapte një furrë buke, sepse mendoi që vërtet ka shumë nevojë, por kjo filozofi nuk funksionon. Kam përshtypjen për bakery në New York për shembull, do ishte investim jo më shumë mend. Unë jam shumë rezistente kudrejt bizneseve lokale, sepse këto me kalimin e kohës do të shkrihen. Unë mendoj janë disa fusha që do mbeten, pjesa sociale, kafe do mbeten, le të themi dyqanet nuk ja blen të investosh më. Duhet gjithmonë të mendosh ky biznes që po hapa ka një ndenjë të ardhme online. Unë mendoj që ky është testi në mënyrë që ai biznes të rezistoj korave dhe ti të përshtatesh gjatë viteve në mënyrë që mos investosh dhe pastaj gjëra ndryshojnë shumë shpejt edhe ti ngelesh edhe pastaj do të marrësh një mendim tjetër se si mund ta çoj këtë shërbim online. Për shembull në Amerikë mbas Covidit shumë biznese lokale, si restorante, kafe, filluan të mendonin se si tani këtë shërbim apo produkt që un kam si t'ja çoj klientit në format të tjera. Pa. Dhe kjo e filloi këtë gjë, dhe mendoj që sot nëse ti do të hapësh diçka, mendoj afat gjatë se si un mund ta përshtas këtë dhe në pjesën virtuale. Pra kjo duhet menduar, pra e ardhmja është drejt online-it, drejt virtuales, edhe duhet menduar kur merr përsipër një sipërmarrje, po themi, duhet ta mendosh se si do shndrohet më pas në online apo jo. Besoj do ishte vendim shumë i zgjuar. Do të ishte shumë i zgjuar si vendim. Ndërkohë Elona je dhe autore librash, mësova. Edhe më vjen mirë që gjithë punën tënde nuk e lë thjesht në komunikimin që kemi klientët e tu, por është e konkretizuar. Sa libra janë bërë tani? Di që tjetri del në janar 2024, po. 5 libra konkretisht. 5 libra, i 6-ti pritet në janar, a? Okej, okay, po ndërkohë si kanë shkuar? Kanë patur interes, kanë qenë bestseller disa syresh apo jo? Po, patjetër, lindi në mënyrë organike siç ti the, sepse un krijoj shumë, le të themi, volum pune me rrjetet sociale, me intervistat që un jap, domethënë të gjithë ekspozimin punës time, por besoj që pjesa e librit erdhi në mënyrë organike që un të organizoja të gjitha të eksperiencës ose procesit të mia të punës dhe ti vendosja në një libër sepse mbetet pas, është një produkt legacy, mendoj un, që patjetër mbetet edhe në familjen time, kështu që kështu lindi ideja për të organizuar edhe në libra. Dhe në fushën e shërbimeve patjetër libri është një autoritet shumë i mirë. Kështu që ndihmon në shumë pjesë, por un nga që kur fillova të shkruaj librin e parë, rashë ndashurim procesin dhe e kam vënë një synim që të gjithë informacionet apo rrugtimin tim un ta dokumentoj dhe të publikoj një libër në vit. Fantastik. Dhe atë kemi tek libri i 6 që pritet të dalë së shpejti. Ndërkohë je prezantuar edhe me publikime në emra mediatik shumë prestigjioz, që nga New York Weekly, që nga Business Insider, që nga The Business News, Famous Times, etj. Si këto. Më trego pak të shkruhet emri në këto media kaq të mëdha, nuk është pak apo jo? Patjetër nuk është pak, por është gjithmonë rezultati i punës, sepse kur bën një punë të mirë, njerëzit pastaj edhe të referojnë dhe të lidhin me oportunitete të ndryshme dhe shumë nga ata kanë ardhur, le të themi, nga puna ime dhe referata të ndryshme që njerëzit më kanë bërë në bazë të punës time dhe kam kontribuar në një formë me informacionet apo eksperiencën time në gjithë këto publikime të ndryshme, por mendoj që në biznes media, publikime janë të gjitha, le të themi, një autoritari i ndërtimit të emrit tënd. Absolutisht. Sepse ajo duhet, perceptimi është shumë e rëndësishme tek njerëzit. Un kam parë që njerëzit mund të kenë një shërbim shumë të mirë dhe mund të jenë shumë të apasionuar pas asaj që bëjnë, por nëse nuk shfaqen apo njerëzit nuk e dinë se ekzistojnë, atëherë ti nuk mund të kesh atë impakt të tjetri që do dëshiroje. Kështu që lidhen të gjitha bashkë. Ndërkohë mes klientëve deri në Australi, që më the Kanada, Gjermani e kështu me radhë, të ka pyetur ndonjëri nga je Elona dhe kur kanë marrë që
shqiptare, si ka qenë reagimi i tyre? Jam kurioz për këtë pjesë. Jan shumë të hapur. Unë gjithmonë kur do që shkoj, se zakonisht njerëzit gjithmonë pyesin për rrugtimin tim personal, unë filloj gjithmonë jam natively Albanian dhe e them shumë me krenari gjithandej dhe unë në fakt mendoj që kjo më bën unike sepse është pjesë e eksperiencës time dhe vetëm më ka shtuar vlerë, nuk më ka hequr në një vlerë apo në një paragjykim. Kështu që unë kudo që shkoj, bilës edhe me njerëzit kur takoj në fillim, gjithmonë e them këtë pjesë sepse bëhet një pikë referimi apo një pikë kontakti pasaj njerëzit. Nëse je vërtet në fund të ditës, nëse ti flet për rrugtimin tënd, vlerësohet më shumë se sa ti të mundohesh të ku diun të thuash diçka që mendojnë që tjetri do ta dëgjojë. Unë kam hequr këtë barierë shumë vite dhe jam shumë naturale dhe sinqert dhe edhe brendin tim dhe emrin tim dua ta ndërtoj mbi baza dhe vlera humane dhe vërtetësie dhe këto parime janë shumë të rëndësishme për mua, kështu që për mua është pjesë naturale e eksperiencës time, kështu unë do flas shumë naturalisht që unë kam lindur këtu. Një kanadez ose australiane di të paktën ku i bie Shqipëria në hartë. Tani në fakt Shqipëria ka njerëz që e njohin goxha. Fantastike. Kështu që besoj që kjo është një, jemi në rrugën e duhur edhe në pjesën e globalizmit të Shqipërisë edhe ndihmës që japin patjetër të ardh turistët apo njerëzit që vizitojnë Shqipërinë, edhe prej meje shumë njerëz e kanë vizituar dhe i kam takuar edhe këtu biles dhe duan domethënë është diçka shumë shpirtërisht është diçka shumë që të më përmbush. Pa. Fantastike. Sa do të qëndrosh, se jemi pothuajse në fund, Elona, sa do të qëndrosh në Tiranë, në Shqipëri? Deri në fund të gushtit kësaj. Oh, gjithverën do e kaloj, gjithverën e nxehtë do e kaloj këtu. Do e kalosh këtu, kështu që nuk i ke bërë llogarit mirë, më duket se temperaturat janë 40 ca gradë, por ka një gjë të mirë që kemi break date shumë të mirë, kështu që plazh edhe punë nga ana tjetër me laptopin ndoshta me vete, edhe bën pak pushime, po edhe punon në të njëjtën kohë. Unë falenderoj shumë Elona që ishe me ne, bëm një prezantim të përgjithshëm, biseda tjetër do të jetë pastaj më konkrete, on point në një nga tematikat që ti trajton punën tënde të përditshme për të ardhur pak edhe ndihmë dëgjuesve tan. Unë të falenderoj shumë, kënaqja shumë dhe çdo bisedë natyrale dhe që bëhet me naturalitet dhe nga zemra për mua është një bisedë shumë e vlefshme. Shumë faleminderit. Fantastike, vlerësoj shumë edhe më e nënvizoj këtë që sapo the, sepse gjithçka nis nga shpirti, duhet ta themi këtë. Kur është shpirtërore pastaj çdo gjë shkon akoma dhe më mirë. Suksese dhe shëndet. Faleminderit. Rikthehemi pas pak, qëndroni me ne.